Propozitarët viti i ri që përkon me një vit elektoral ka nisur me një shqetësim të vjetër. Punësimet në administratë që për ta janë armatim i Ramës për të marrë me dhunë bashkit më 14 maj. Ky është një alarm i kuq për fatin e zgjedhjeve vendore në Prag. Çdo vet punë që shtohet në nivel qendror apo vendor nuk është gjë tjetër veç se armatosja e pushtetit të Ramës për të marrë me dhunë zgjedhjet e radhës. Këto janë bonuse që u jepen patronazhistëve, kujdestarve grabitqar të zgjedhjeve vendore dhe kuvendore në shtetrangallën elektorale të Edi Ramës. Kur erdhi në pushtet, Edi Rama premtoi një administratë publike efikase dhe me numër më të vogël punonjësish, por faktet tregojnë totalisht të kundërtën. Fryrja e palishme dhe politike e shtetit me patronazhist për qëllime elektorale, po shkatron buxhetin e shtetit, po shkatron llogaridhënien dhe po shkatron transparencën. Njëra pas tjetrës, dy selit kryesore të opozitës, PD e Partia e Lirisë, akuzuan se njëta skeme fryrjes administratës bëhet çdo prag zgjedhjesh. Fakti i pakundërshtueshëm se kapterët e administratës përdoren si ushtri elektorale, mund të vërtetohet fare thjesht nga fryrja sezonale sa herë afrojnë zgjedhjet. Vetëm vitin e kaluar, në momentin e fushatës elektorale, administrata u rrit me 8.000 punonjës. Në total, sipas të dhënave të Instat, janë 22.000 punësime të reja në administratë që për vitit 2014.